shkruam frok qupi. Tani këta prap po grindem brenda shtëpis, mahala jo nuk ka qetësi as nat, as dit. Ky ka qen fati i mirë dhe i keq i PD-s që nga momenti kur lindi, sa hapi syt, zgjoj mahalën me vaje, thika dhe ura zjarri, por mahala ja fali gjithë jetën duke thënë se janë të rinj, antikomunist. Sherri i par plasi në ditën e fillimit të shkurtit 91 kur zgjedhjet për kryetar të PD-s i fitoi Leka Meksi. Aty u ha Berisha nga njëra dritare në tjetrën e shkundi me shelma dyshemen. O un kryetari i PD-s, o vdekje. Mirë, mirë doktor, merr votat e mia veç jo luftë. I lutej Meksi. Ha peshin dritat e dritareve një pas një, po zgjoi gjithë mahallat e rruga Furtuzi. Ishte ora 2-3 e mëngjesit. Ftohte e mjegull në Tiranë. Por Berisha nuk pushoi derisa u zgjodh me manipulim një javë pas kësaj. Më duket se që atë ditë pak dhirë. PD-ja rroi Shqipërinë prapaderës dhe vetëm ja çau kokën me grindjet e veta. Luft sot e luft nesër, intrigë sherr, prapaskene vrasje, vjedhje dhe kontraband, armë dhe naftë. Rrëzoi teatrin e shkelën në fyt, bërtit njëri e bërtit tjetri. Të gjitha ndodhen në shtëpinë e vogël PD. Shqipëria mbeti duke dëgjuar këtë krijesë si haj me bishtin e vet. Edhe sot e kësaj dite, Partia Demokratike nxjerr nga dritaret e veta vetëm tymin e luftës së vet dhe helmon vendin. E shikoni çfarë po ndodh tani? Njeriu që u zgjodh me manipulim atë ditë pa u kthyer në vitin 1991, po ai ka zgjedhur me manipulim një syth të tij dhe tani po i sulet që ta rrjep. Sali Berisha i sulet Lulbashës, shpirtit të tij, dhe i thotë se do ta nxjerr nga gurmazi, por nuk e mban më për brenda. Luli ka përjashtuar Berishën nga grupi parlamentar. Amerika kërkon përjashtimin e Berishës nga froni okupuar me mëkatet të mëdha ndaj Shqipërisë. E vini re, Amerika e kërkon përjashta Sali Berishën, ndërsa këta e gënjejnë Shqipërinë sikur problemi është vetëm brenda në shtëpi. Që të mëngjes kur e harruan Shqipërinë tek dera si një fëmijë të palikshëm. Kjo ka ndodhur. Edhe apologjetët e të dy palëve duan ta transferojnë gjithë dramën brenda për brenda shtëpisë së PD-s, kur në fakt kjo PD ja shkaktoi tragjedinë Shqipërisë. Dëgjojnë kudo vetëm emrat PD, Berishë bash, por fshejnë viktimën e tyre, që është Shqipëria. Ja, kjo është gjithë skena. Kur në historinë e një shteti evropian, siç është vetë vendi ynë i bekuar, njeriu nuk ja ka bërë trurin dhallë emri i partisë. PD në mëngjes, PD në drekë, në mbrëmje. PD këtu, PD aty, PD lart, PD poshtë, PD në Sevilje. As vet po PSH që kishte shpallur veten nënë të gjithëve, nuk ja ka gërryer shpirtin njeriu kaq shumë sa këta sot. Ndoshta edhe pse Partia Punës nuk kishte kaq shumë televizione, nuk kishte internet, nuk lejoi edhe të dëshmonin se cili u vra e cili u sakatua brenda shtëpisë parti, po kjo është dhumbi popullin. Ja ku jemi përsëri sot. Kur aleati i kombit SBA hapi kutinë e tragjedive dhe tha, cili është shkaktari i tragjedisë? Cili e minoi demokracinë dhe vodi pasurinë e Shqipërisë? Ndërsa këtu thonë se problemi është ç'a bëhet me Lulin e Saliun. Shqipëria është përjashta. Në të ftohtë në mjegull, që nga viti 1992, kur PD u ngjit në pushtet, foshnjës së huaj jashtë derës, i ka ndodhur disa drama, i humbën 1.2 miliard dolar në piramidat mashtruese, ju vran 3.000, ajsa në kullat binjake, ju mbytën 118 në Otranto duke ikur nga dushmani i tyre, ju dojgjën me predhat nga qelli 26 me styre një fëmijë 7 vjeç, ju ngatëruan fjet e kombit mes Miloševićit, Arkanit dhe Bahreinit, ku presidenti nga PD i thurte Shqipërisë intriga vrastare prapa shpine. Ju zhdukën dëshmitarët e krimit, që nga Remzi Hoxha e deri tek asistentja e Berishës, i bën grua shteti, i përdhosën se elitë e qeverisë dhe të kuvendit, i futën konfliktin e përjetshëm mes popullit. Ligji i pronave sot ka krijuar aq konflikte, sa numërohen 3 herë më shumë se vet popullsia. I vran drejtsinë, i vran demokracinë, i plaçkiton pronat. Familja e të parit të PD-s lodhi pasuri të madhe sa për të sunduar vendin me dhumë. Deri në 97-ën, instalua në vend 95 organizata terroriste nga më të egrat, sigurinë dhe suverenitetin e vendit, ja dorëzuan Damir Fazliçit. Në fund, mbeti vetëm një tort prej 500 metra katror në sheshin Skënderbej, ku zhytën varfanjakët dhe lapanjozët edhe në anëzorën bojën kudo në botë. Atje mbeti Shqipëria, përjashta. Nga selia e PD sot e përgjithë ditën, vinë zhurma pa fund. Edhe këta që janë përjashta si apologjet, duan të mbushin mendjen njeriu se problemi nuk është drama për cilin guxoi Amerika, vetëm Amerika mund të guxonte. Por është zënka mes dy tipave aty në kacolle. Këta pas kanë folur që nga dritarja, vetëm e butallënj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.